Shqiptarët nuk janë as turqë, as grekë, as të tjerë të huaj përveç shqiptarë, të cilët kanë të drejtë të rojnë në Shqipëri. Diçka madhështore
që në gjithë në 100 vjetorin e pavarësisë shtetit shqiptar, sepse malësia e ditë gjon lullit, e trimave të plavës dhe të kucis, e trimave të Kosovës e Meradë, bashkohet me kreshtin e krenarisë kombëtare, mirë ditën të tokë të mrekullueshme të katedraleve. Ky koncert i bukur, i cili u pri me vallën e flamurit, ardhur kashkëndshëm nga shqipet e ansamblit Shqiponia, me koreograf Agron Plumaj, ishte vërtet një përcjellje shumë emocionuese, nga më emocionuese që kemi provuar edhe ne miritorët e Shqipërisë. Ky koncert i bukur, i cili mundësohet, bëhet i mundur nga Këshilli Nacional i Shqiptarëve të Malizisë, duhet përgëzuar fort pikrisht për këtë organizim të mrekullueshëm sot mes shqiptarëve, mes zemrave tona të përbashkëta. Duhet të juroj mirëseardhjen të gjithë sa keni ardhur në këtë sallë të mbushur. Të uroj gjithashtu të fturit ton, sot nuk është ambasadori Tonin Beci, që është edhe nga mirëdita për një problem familjar. Gjithsesi, le ta përgëzoj. Të përgëzojmë Sutkin Ndreca, që është nën prefekti i bashkisë Koplik. Viktor Popaj, kryetar i komunës Kastrat. Tahiri, që është kryetar i Këshillit Nacional të Shqiptarëve të Malizisë. Dhe Rafet Turtakiç, që është drejtor i fondit për pakicat, që edhe mundëson pikrisht të aktivitet të bukur. Tani, pas vallës së flamurit, do të kemi një këngë. Një këngë e cila na përcjell ne shqiptarëve kudo që jemi. Në tokën mëmë, po dhe jashtë tokës mëmë, ku do shkojmë shqipe na thonë. Këtë na e thot me zërin brillant e ti, një nga këngëtarët më të mirë të ansamblit emblematik Mirdita, Kastriot Kola, ku do shkojmë shqipe na thonë. Toni Ujkaj.
me emocione i ngarkuar nga ky aktivitet edhe nga 100 vjetori i pavarësisë së shtetit të bukur tonë shqiptar? Po nuk ka se si mos ketë emocione njeriu në këto raste kur ke parasysh edhe këtë program të larmishëm me këto emocione të cilët po na sjellin këto valltarët të cilët janë të mrekullueshëm, por edhe këngëtarët bashkë me gjithë ju të cilët keni mundësuar që ata të vinë këto dhe të kemi një program të tillë begat me rastin e ditës së flamurit dhe 100 vjetorit të pavarësisë së shtetit shqiptar. Besoj edhe jemi në një mendje. Duke që ky 100 vjetor na ka krijuar një bashkim afektiv shpirtëror, si e ndjejnë shqiptarët e Malit Zi këtë? Shqiptarët e Malit Zi këtë e ndjejnë sikur të gjithë shqiptarët kudo që janë, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Jug, Luginë të Preshevës, dhe në gjitha vise tjera, edhe diaspora në botë, Amerikë, Evropë e gjithë. Do të thotë, ne shqiptarët në Malin e Zi e projektojmë të fest të madhe kombëtare, si një fest e cila na obligon ndaj paraardhësve tonë, atyre patriotëve, patriotëve të mëdhej shqiptarë, duke filluar nga Gjergjikastrioti Skënderbeu, duke ardhur, vazhduar pastaj te Ismail Qemali, i cili bëri Shqipërinë, por para prakisht duke përmendur dhe duke mos harruar kur, sepse i simboli malësisë dhe i gjithë shqiptarëve, Tetzio Luli, i cili i para priu pavarësisë, ditë së flamurit shqiptarë në Gjorë. Pastaj sa patriotëve të tjerë, duke përfunduar me Adem Jasharën dhe Ibrahim Rugoven, të cilët përfunduar pavarësisë në Kosovë. Dhe organizimet të tjera të bukura të paqen, me bekimin e bardhë që u sjellë sot Mirdita, si kresh dhe kënarinë skëmtare. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Unë shpresoj rastin që të përshëndes të gjithë malësinë, të gjithë banorët e malësisë dhe të gjithë të tjerët shqiptarë nga treva të tjera në Maltezi, ku jetojnë shqiptarët Rozhaj, Plav, Guci, Ulqin, Kraj e Zjetkë, cilët marrin pjesë të sonte, por edhe të gjithë shqiptarët nga Shqipëria, Kosova e të tjerë, të cilët e përë madhështorë këtë të sonte në malësi. Ne kemi shumë arsye që t'jemi të gëzuar dhe të festojmë pavarësinë e Shqipërisë dhe të festojmë festën e flamurit, sepse flamuri na ka bashkuar gjithmonë dhe do të na bashkë bashkuar do të na bëjnë çdo herë për arritjen e qëllimeve tona dhe lirive tona. Edhe qofti bekuar flamuri, qofti bekuar populli shqiptar, le të urojë në shekuj, gëzuar, gëzuar, gëzuar. Prandaj më të lartë të një shqiptarit të thjesht, pikrisht ti entusiasmit tuaj. Oh.
Zanin me bashkue Zemra më rritet mahet mal Ti moj bia ime Kam matë bukur s'kam ne nue Kur në jetën time Ti biesh nga jugu deri në veri linja Perëndim dhe deri në Kosovë edhe në Tuz Vurare në për Kalat sepse Kalat kanë qenë kështjellat e mbijetesës shqiptare po të beni re janë shpalosur flamuj të mdhej flamuj me shqipën të grenare duhet të bëj një njoftim që stafi i portalit mrekullueshëm malsia.org jufton këto individ shoqata tjere tjere që me datën 24 të jeni gjithë bashkë në Deçiq për shpalosur flamurin kombëtar. Thank you.
Ky ishte koncerti i sotëm. Ky ishte një koncert zemre. Një koncert bashkimi shpirtëror mes shqiptarëve. Ju falenderoj vërtet shumë për këtë pritje madhështore që i bëtë ansamblit Birdita dhe ansamblit Shqiponia. Dhe ju uroj dhe kuar qumshin që u ka dhënë mëma këtyre artistëve dhe gjithë artistëve shqiptarë që po e përcjellin me kaq madhështi në 100 vjetorin e pavarësisë, të flamurit, të shtetit të